Që aty të trafa, unë i kum grah traktorit të poshtë, te të shpia Hoxhë Januzi, që ashtu i plagu. Aty na kanë majtë edhe një orë, na kanë plaçkit, na i morën me shkapatë, ma altonë me kejt. Sa kanë vanu, nuk e di, do këtë një orë ka vanu. Pe aty të ne na kanë thonë, u plagu një pityne pak, se qysh një rast të ti. Kur ka qenë derën e kombit me hi, automati i ratë poshtë u plak. Do plume i hinën në komb, po asë një pikë gjaska, shtinën më njerë. Na i bënën, që aty na kanë thonë të një hesni ka doni, se u plagu, ne e na këthi për pjetë. Unë apet jem këthi për pjetë, që ashtu i plagu, po ku kum dalë të bashkë në qashtë të Hoxhë Januzi, aty mu ka nalë sefte synt. Sefte mu ka nalë synt, s'kum pa, im konë të i gra, që ashtu i plagu, se s'kesh kush mi gra. Ju kanë 10 veta, 15 prekolit. Po kur mu ka nalë synt, kum thonë, qitë të më prekolit se s'po shoh. Edhe mo tani, edhe që të fjale kom fol, mo tani në tem kanë pru kanë dikur. Që tu më do këtë, që tu, plot gjinë që shtu. Ma i mrami i marrë, kur më kanë kap me mjek pi prekolicës, kum vjell, ato e di, ka që të, edhe mu kanë qelë sytë. Si ku këtë fotografojsh, e di që ka pas gjinë shumë, pa pet me njerë nala ja pa mje. Të një mo terin sabah, që shtu, kjo punë nuk konë, për keq sa konë, kjo për dikush o ditë, që dikush kur dush mu da pi dikujna.